think of all the things what you're doing. In my hands I paint a picture. Cause since I've come on home, well, my body's been a mess. And I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Deci cum să vin në Face Show. Falënderit shumë grupi Femina, Ilira Avdiu, Elira Shala dhe Dorontin Arxhepi. Falënderit shumë. Jeni tre po bëni muzikë si orkestër. Po vjen shumë mirë. Kështu, nderuar të shikues, këtë herë kemi bën një emision jo më ndryshe, është emision normal, po për shkak të hapësirës dhe qëllimit të mirë që sonde ti respektoj kolegët e mia moderatorë nga gjitha televizionet nacionale në Kosovë, kanë ftuar sonte prej Edona Prodvorica, Leonora Dalipi Makolli, Agnesa Demaj, Katrina Ajeti, Fitore Regjepi, apo në kështu, TV21, Agnesa Klangosova, nga RTK-ja Katrina Ajeti, Fitore Regjepi, nga KTV-ja Vlera Jusufi, TV21, Merita Sigiroqa, prap TV21 kemi Edona Gjombalaj, nga KTV emisioni Anima, Vjosa Abazi dhe nga Klangosova, apo emisioni Mëngjesit, Saronda Bujupi. Falënderit, mirë se keni ardhur. Mi u thonë të drejtën, mas që ju kam ftu, e kum po qa kum bo, sa shumë kum ftu. Edhe kështu të nderuar të shikues. Pse i kam ftuar kolegët, është interesant dhe disa nga ato janë martuar normalisht, disa jo, po me gjithatë, qëllimi ishte që t'ju bëjnë një respekt veçantë, sepse ju si moderatore, vazhdimisht keni emisioni ku pritim misafira, po. Dhe për që ditë e ne emisioni, fakt festa e 8 marsit, kryesisht identifikohet me emrin e nonës dhe me emrin e mësusës, një varforme dhe ju e një mësuse, disa për ju e një edhe nona, dhe kështu unë e di që ju prit një mësafir të shpia, mësafir më punë, thash hajtet ju thrasë bërë një herë, unë e si mësafir të keni statusën e ju, statusën e mësafirit, fandirit shumë që keni ardhë, besoj që... Kështu, sonte, unë si një koqirë, do të mundohëm të shërbej, me të gjitha të mira
Që tu, ha? Jo, ja, kam zanat, po e kam tjetër të shpia. Se misafire, si, misafire që jenë, do të mundonam ju shërby, kemi, do të të besoj që për ju pëlqenë edhe këto mbëlsira, që i ka bëmë me fotografi mbëltoria Fellini, do të i bjenë dyqysh sigur me hongër vetë vetën, edhe pse ju, do një farforme nga njëherë, shpesh ju ndodhë, apo kur keni misafirë, duhet një me hongër vetë vetën nga njëherë, kur ka misafirë të papërshtatshëm. Pije ta bën, lutem. Po, e kemi këtu një përkras të emisionit, ju pëlqen pije relax? Po, do të relaksoheni këto, falënderit, falënderit shumë për juve, ndoshta sonte bile, sonte t'ju bëj një nder, opa, që, po, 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 jo, këto vetë, tabakun ma kanë dhonë shtremt. Edhe ku isha të ju tregu një farforme në këtë, të lutem, në zhargonin popullor, edhe juve thash, edhe juve. Në zhargonin popullor ose në mentalitetin ton popullor, një prej aktivitetet mira, bëmirë se humanitarë të afërsisë familjare, është që thojnë mimledh bijat. Dhe të edhe një mundu që është mimledh bijat sonte, besoj që pëndijeni mirë. Disa nga ju kryesisht keni angazhime të temave të gruas, të barazisë gjinore, tjera, apo fillojmë me këtë temë fillim, do të mundohena me mbajt anën e mashkujve se më takon një farforme, edhe pse e di që i sigurt jam. Po, me gjithë i rrethuar, po, për në këtë rast, kështu, rolin e kam kështu. Cilat do një merë një fjallën, se gjitha jeni moderatore, u thesh një emisione, si është gruja, ku është gruja sot në Kosova, më të regoni me pak fjallë kështu. Po, hajtë sa rëndë. Ta marë këtë pajisën që nashë qënë prej më në gjithë, e deku me ditë sa në orët e më rëmjes, gjatë emisioneve. Oke, pozita gruas nuk më takën, është ta mu me thonë, se jam shumë e rejnë, është ta njo ma e reja prej grupit dvajzave, apo të grave, këto që jemi. Mirë po që mu më pëngon fakti që menojnë që veshtet marë si është dita e gruas. Po vetë keni dasht, dëshysh ju. Jo, nuk po mënoj që e kemi dasht vetë. Se nga burrat nga skena ditë. Vetë historiku i 8 marsit nuk e dëshmon që ta që na e kemi dasht vetë që 8 marsit me kanë dita veç për neve, po në po mënoj që me entuziasmin ton, me punën ton, me vullnetin ton, vitet e fundit sidomos, gruja nuk është ma vetëm për 8 mars ajo që i pet vlera ose një tortë ose një lule. Na pja bojmë faktikisht vetës tortën, vetës lullën, pja bojmë vetës shumë punë të mirë, qaq mirë sa edhe burit tani pëndihet mirë që është i rethun me nashtan punë me ekipin e femnave ose në familje me motra, me gru, me ku do qoftë. Femna po mbizdotrën, qoftë familje qoftë edhe në ekipe në përpunë. Fandirit, e pranove, dhe po mbizdotrën. Ok, regu ka dini. Pozitivisht. Sonde kur... Pytja ke, ku është gruaja sot? Gruaja sot, Kosovë është presidente. Kludna. Po, pikrisht. Sa mirë, po mjaftë një material, ka me ndush do të ankoni, vazhdimisht ka do të një farë tonalitetit të ankesës, që nuk ka pozit, nuk ka barazi gjinore. Unë e pesho që se nëherë nga këto shprejet e juve që nga mashku që jemi kërkon në Kosovë. Po, e dona? Problemi është që me shkujt presin që na me kërku drejta për juve, në realitet s'kemi pse me kërku për jush, ju s'munden jasë me na i marë, s'me na i dhanjën, vetë femra cilat du të me tregu pozitën e vetë. Me punën që e banë, me sjelljen, edhe me kërkesa që i ka, jo që du të me bo kërkesa për me shkujve, pse? Për drejta dhe vetat. Gruja du të vetë ti marë drejtat, jo ti kërkoj për i dikuj tjetër. Ashtu, mirë, oke, do. Unë isha lidhë të 8 marsi, me që 8 marsi shpesherë si datë keq kuptohet dhe mire që 8 marsi është dita gruas. Nga 8 marsi në vitin 1875 ka fillu revolucioni për të drejtat e gruas. Do thotë, nga i vitë e çdo ditë ne kërkojmë respekt, dashuri dhe edhe shumë respekt për ndaj, do thotë, gjinisë e kundërt. Nuk është vetëm 8 marsi, vetëm si ditë, po nga 8 marsi, 9 marsi, 10 marsi e mujtë e tjerë, deri në 8 marsi në arshëm, duhet të jetë ditët, gjithë ditë duhet të respektohet femra. E shpesher e vrej që njerës të e zonë si ignorancë këtë punën, jone nuk është ditë për mu 8 marsi. 8 marsi përfshin
çdo vajzë, çdo nën, çdo grua, çdo femër përfshihet në këtë festë. Do thot prej 8 marsit ka fillu të kërkohen të drejtat e gruas. E të drejtat e gruas në Kosovë, me që edhe disa mashku i tjerë ju kanë futë në grupë që kanë 8 mars. Është një grupë konservativ i mashku i vetë. Dalon pozita e gruas, e di që është emision shumë fani, nuk është ndoshta për me më umar me pozitën serioze të gruas, po pozita e gruas në kryqytet dhe në fshatrat e Kosovës, fatkeqësisht që dalon shumë. Ende është në pozitë të mjerueshme pozita e gruas në përfshatrat në Kosovë. Shpesh herë ka diskriminim, dhunë në familje, shumica e femrave në për fshatrat e ndryshme të Kosovës e ndërpresin shkollimin për shkak se ju duhet me kilometra me udhëtu dhe janë prindrit ata të cilët i martojnë shumë herët. Kështu që ne duhet, ne femrat sot që jemi këtu dhe femrat të cilat jetojmë në qytet, duhet luftojmë për ato femrat të cilat nuk kanë të drejta. Se është kod të flasësh për femrat të cilat jetojnë qytet ose në, ne sot që jemi prezent. Ne kemi liri edhe prej burave dhe prej familjes, kështu që nëse nisëme prej këndit ton, është kod të me folë. Jo, mu po më shqetson të një tonalitet, që zakonisht femrat kur flasin për të drejta, thojnë, ne duhet të luftojme, që këtë lufta po më frikësën, dhe qyshë. Po, Katrin, po... Realisht, unë jëmë histori individualitetit edhe mendoj e kjo ndarja e femrave dhe meshkuve nuk më pëlqen heq. Gjithë ne kemi potencial edhe i arrim bazë aftësive tona. A është shtirë pse jemi femra, unë thëmë po, është dy fish punë, përshkak të mentalitetit, përshkak të mënyrës jetesës së çdo shoqërie, jo vetëm shoqërisë tonë në Kosovë, po çdo shoqërie, femra paraqitet përshkak pozitës saj dy fish, është nën, ose shumë fisht, me thonë, është nën, është grua dhe ka shumë obligime. Shumë role. Shumë role. Edhe në karjerë ndoshta stagnojmë për shkak të kësaj arsye, jo pse nuk kanë potencial në diferencë me meshkujt. Mendoj që, për atë mendoj që femra duhet të tregojnë vetë vetën, jo dikush t'jep hapësirë, po duhet të tregojnë vetë vetën dhe duhet të harxhojnë shumë energji sepse nevojitet punë e dy fisht vetëm se jemi femra. Mirë. Po, dikush tjetër? Po, po e dona, a, e merita, okej? Kusat? Unë mendoj që është shumë e vërtet që femrat dalon mentalitetin qytet edhe në fshat. Me gjithat, femrat duhet me qenë ajo që e kryon pavarësin e vetë. Do të që shka rrit një femë në qytet, me u punësu, me u shkollu, me qenë mbajtëse, shtylla kryesore familjes me ndoj që është femra. Ju me shkujt e keni malet, punëni, ndërsa... Roli kualit, kryesisht. Po. Qysh? Roli kualit është... O shpjegohet më shumë. E kjo, roli kualit është me mosha, 30, 50, 70, për ndoshta të tregoj këto ndë njerë tjetër. Edhe... Kështu cilësohen, do të mashkët e cilësohen vetë vetën në rolën e kalit, kryesisht, do të përshka këta angazhime të përdiqme, do të panjët të tendencë, po. Po, po, bankomatit, po. Mirë, zdoja me folë për statuse, po më provokani, do të kisha diçka tjetër me folë. E dhe gjoha një barcelet interesante, kur ishte martu Luani, edhe kishte ftu plot Luaj në dasëm, edhe hynë në valë plot Luaj. Gjithë valëzojshin zbashku edhe një qenë me ta. I thanë ati qenit, që apodon të këto, dashën, Luani këtu më martu, dhe një më konë Luani, para se më martu. Po, po, Sarandë. Unë e deshta më lidhë pa dash me ademantu me ndimin e kolegeve, po unë po mënoj që edhe femrat në fshatë nuk janë ma që janë shumë rapa, se shoqatat e mdhat grave të cilat po vazhdimisht poshtohet numri tynë edhe po miren me emancipimin e gruas në fshatë, po kanë aktivitete qoftë me fushat të ndryshme, me mbjelljen e perimeve, apo pemve, apo firmat të lobëve, apo qëfar të lojt tjetër aktivitet të cilat... Po, konsideruat biznesi atyre. Janë gjujtë projekte për emancipimin e femrës shqiptare. Po, prapë është biznesi atyre. A ka pas organizata që janë marrë me emancipimin e moshkëve shqiptare? Ka pasa? Nuk e kam ditë.
Sepse nga bota unë mendoj se femrat lindin të emancipume një farforme dhe moshkujt janë do t'i takojnë botës e sharlatanizmit një farforme. E pse s'ka po asë organizata që emancipojnë moshkujt? A di që ishë moshkujt janë diri në qatë pikë që menojnë që s'ka nevoj për organizata për emancipimin e ty nëse po menojnë që po mbizitë. A në fakt kam dëgju që moshkujt i financojnë të organizata. Opa... më falni se ju kam ftu mi u bo respekt si kolegi, dhe thot dhe ju tregova arsyen, ju mësafir gjithmonë të prit në shtëpe edhe në punë, dhe që, po, dhe që s'pomoj se dipse. Në shtë adhë, kur të ashkoni emisionin bashkë me bashkërët e tuj, apo të ashme, të sigurisht do të ambaj në anën time, besaj. Besaj, kështu që... Pak të nëshpresat. Po këshirë e dona më rallë, më falë, dona. Po e dona, po të vërica. Unë disa mendime që u dham, pikrisht, mendoj që të rejat në Kosovë ka nevoj për shumë për kraje. Të unis për i prenderve, sidomos ato të viseve rurale. Nëse nuk e gëzojnë mbështetjen e prenderve, qovë për shkollim, qovë për punësim, atë munges të mbështetjes kanë me pasat dhe të bashorti pastaj. Sepse mendoj që bazat mire në familje, mbështetjen duesh me e gëzu të prenderit e tu, cilët kanë me investu, me të shkollu, me të ngrici femër, e pastaj ti kime qenë e zonja, kur vendosë më martu me dikënde dhe burik. A e deni ju që statistikat e fundi pëtregojnë që numri i studentve të shkollimit lartë, dikon në 70 me 30. 70% femra, 30 moshkuj. A nuk është qëtësu se kjo për neve moshkujt? Është. është? Për një kohë shumë shkurt keni me kërku barazi gjinore. Okej. Veç pak të një për mësë me të lonë mundi keqë edhe na femnat duhet me pasë edhe një rol tjetër që me ishti ma shkujt mundi mirë, kështë që mundemi mi u përkra. Okej. E kemi e latë rol. Mirë, am leoni, sepse sot i kumë anullu është një rubrike gazetave në emisionin tonë, për kam një rubrike të re, quët Facebook, të ledzojt një shka nga postimet interesante, janë disa djetarë aty, tash e këmë futë dhe vetën, për midhon vetën një farë epiteti, po filloj me këto, të ledzojt, pas taj dhe të vazhdojmë. Po, kam vendosë të postimet e mija. Po, kam vendosë të postimet e mija.